Shifrat më të fundit nga Banka e Shqipërisë në lidhje me aktivitetin kreditues gjatë muajit tetor të këtij viti tregojnë edhe ecurinë sipas sektorëve të ekonomisë, kështu të dhënat e huave të reja për korporatat jo financiare private tregojnë se sektori me rritjen më të madhe të kreditimit gjatë muajit tetor krahasuar me muajin shtator të këtij viti është ai I akomodimit dhe shërbimit ushqimor, me një rritje prej 357%. Kjo shifër ka kaluar nga 211 milion lek që ishte në shtator të këtij viti në 966 milion lek në muajin tetor, duke prekur nivelin më të lartë që prej gushtit të vitit 2020, kur sektori pësoi edhe goditjen madhore si pasojë e krizës së shkaktuar nga pandemia, edhe krahasuar me tetorin e një viti më parë, rritja është e konsiderueshme prej 211% nga rreth 300 milion lek që ishte. Sektori I dytë me rritjen më të madhe të kreditimit gjatë tetorit është ai aktiviteteve në fushën e pasurive të paluajtshme, nga 28.6 milion lek që ishte në shtator në 56.65 milion lek. Në rritje me 97%, sinjalizojnë të dhënat zyrtare nga Banka e Shqipërisë të përpunuara nga Scan Intelligence Unit. Në vend të tretë ndërkohë gjejmë tregtin me shumicë ose me pakicë, që pas një rënje të ndjeshme gjatë shtatorit duket se ishte rikthyer financimit gjatë tetorit. Për këtë sektor, huat e reja në tetor ishin rreth 6.3 miliard lek, nga 3.5 miliard lek që ishin në shtator dhe nga 6 miliard lek që ishin në tetorin e vitit të kaluar, në rritje me 64% në terma mujor dhe për rreth 6% në terma vjetor. Një tjetër sektor që vjet re në rritje ndër ata me peshë të madhe në portofolin e kredisë së sektorit bankar është edhe industria përpunuese, ku huaja e re gjatë tetorit fiksohet në 1.8 miliard lek nga 1.3 miliard lek që ishte në shtator dhe nga 1.6 miliard lek që ishte në tetorin e vitit të kaluar, në rritje me rreth 33% në terma mujor. Sa I përket sektorëve me rënjen më të madhe të kreditimit gjatë tetorit, në vend të parë gjejmë arsimin ndjekur nga informacioni dhe komunikacioni. Edhe sektorë si buqësia regjistroi një rënje të ndjeshme si në terma mujor, ashtu edhe në terma vjetor. Diçka tjetër që bie në sy nga përpunimi të dhënave është rënja e aktivitetit kreditues për sektorë si energjia elektrike, pas një rritje të ndjeshme gjatë shtatorit. Me 31.9% fiksohet rënja e kreditimit për këtë sektor gjatë tetorit krahasuar me muajin pararendës.